Teksa fushata për kreun e ri të demokratëve po shkon drejt fundit, janë shënuar incidente në takimet e kandidatëve. Një vonesë prej më shumë se një orë ka pasur 10 takimi kandidatit Eduard Selami në njësinë 5 të drejtuar nga Cim Babasi, por pavarësisht kësaj, Selami mbajti fjalën e tij para mbështetësve të pranishëm, me besimin se gara është e pabarabartë. Kjo gara është e pabarabartë dhe s'mund të prodhoj një rezultat drejt. Hajde bëjmë një analizë serioze. Çaj tremesh, më dil këtu përballë. Lëri kamerat. Ku i ke kamerat? Pse ke frikë? Hajde diskutojmë. Mbaj unë përgjegjësinë për të mia, mbajti për tuat. Kështë kjo me edhe pritet e kohës vjetër. Selami përsëriti optimizmin për rikthimin e Partisë Demokratike në pushtet me fitoren e tij si kryetar. Bashk themun vim pushtet. Bashk fitojmë. Shumë shpejt. Duke ngritur problemet, duke zgjidhur problemet, duke qëndruar pranë qytetarëve. Kjo është formula. Ditët më të mira tona i kemi përpara. Ditën e shtunë demokratët do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryetarin e ri, i cili do t'i udhëheqë për 4 vite me radhë. Partive, rendë e kërërës të kërë njëri dhe mundetë.